Komunitetet rome në periferi të Tiranës vuajnë prej vitesh nga një papunësi dhe varfëri ekstreme, ndërsa ndihma e shoqërisë shqiptare për ta duket shumë e largët. Munges ushqimi, doktorate, ilaçe, edhe rrobave. Shumica e fëmijëve dhe të rriturve deri në 30 vjeç nuk dinë shkrim dhe këndim. Ata braktisin shkollën sepse punojnë për të mbijetuar. Punësimi i fëmijëve rom është një dukuri masive. Mbi 80% e romëve jetojnë duke shitur mbetje të riciklueshme metalike dhe plastike. Punë për ne është ku time book, bëjmë gjona, i mbledhim këto hekrat ne, sa për book, i shesim, marim ne ti. Pjesa dërmuese e romëve janë të papunë, por e duan punën dhe e kërkojnë atë, janë të pashkollë, por e duan shkollën dhe e kërkojnë atë, janë pa profesione, por e thanat e vështira i shtyjnë vetëm drejt luftës për mbijetesë. Nuk jam ka vdekur. Kam 6 fëmijë, jetim. Krejë socialis marim, fugare jemi, me barave banoj. Askush nuk i ndimon romët, thonë ata, dhe miliona euro që vinë për minoritetet nuk mërin asnjëherë tek romët, por vidhen rrugës me një mori falsifikimesh. Romëve u rëndon mbi shpinë jo vetëm varfëria e tyre ekstreme, por edhe korrupsioni që bëhet me fondet në emër të tyre nga njerëz të panjohur nga ky komunitet. Kështu thot Arbeni, një nga universitarët e rrallë, edhe ai i papunë i këtij komuniteti. Miliona euro janë derdhur nga ndërkombëtarët, nga bota, për të pas impakt integrimi i këtij komuniteti. Unë bëj pyetjen, ku janë këto para? Bëj pyetjen, kush i merr këto para? Romët janë këto që janë. Jeta e Romëve është kjo që është. Një fshat që duket thot shqiptari nuk ka nevojë për kallauz. Shikoni dhe shkruani. Hetimin për korrupsion dhe vjedhjet fondeve kushtuar pakicave ka kërkuar me kohë dhe avokati i popullit Ikli Totozani. Ai thot se romët janë plotësisht jashtë sistemit social që ka Shqipëria për shkak të disa kritereve të ashpra burokratike. Duke mos u regjistruar dot në këtë gjendje civile, ata nuk përfitojnë dot. As ndihmë ekonomike, as nga programet e formimit profesional, as nga programet e punësimit. As banese sociale. Sot i Totozani tregon se një ministër thot që nuk i dallon dot romët nga tipare të veçanta. Një ministër tjetër thot se nuk i favorizon dot ata se të gjithë duhet të jenë të barabartë para ligjit dhe se shumica e propozimeve të tij për të lehtësuar kriteret e regjistrimit pakicave bien në vesh të shurdhër. Nga komunitetet e diskriminuara, zoti Totozani vlerësohet sot si i vetmi zyrtar që ka bërë diçka për romët, duke i strehuar ata në zyrat e tij në mes të dimrit, duke studiuar hallet e tyre dhe duke propozuar rrugëzgjidhje konkrete. Njësi amnisti administrative një vjeçare në ndim të romëve. Masat përkoshen për një vit. Diskriminimi pozitiv në mënyrë që romët të kenë mundësi, të kenë një minimum kriteresh për të regjistruar dhe të transferuar në gjendje civile të vendbanimit të ri, të kenë mundësi të përfitojmë në ndim ekonomike, pra të zvoglohen kriteret për ta, për një periud caktuar kohë, një vit, dhe treta, të zvoglohen kriteret në krahasim me qytetarët e tjerë për të përfituar në banesa sociale. Bashkia e Tiranës ka filluar dy vitet e fundit të ndihmojë diçka për të lehtësuar rallet pambarim të komunitetit rom. Bashkia ka hapur një zyrë për mbrojtjen e pakicave kundër diskriminimit të tyre. Vetë romët universitar kanë hyrë në administratën e bashkisë së kryeqytetit dhe po hartojnë projekte zhvillimi për komunitetin e tyre. Vetëm në Tiranë jetojnë mbi 12.000 rom në Ysberisht, Allias, Laprak, Shkodër dhe periferi të tjera të mjera. Aja e regjistrimit të fëmijëve në shkollë është regjistrimi një herë në zyrat e gjendjes civile. Dhe më njëherë pas regjistrimit fillohet një lloj bashkëpunimi mes punojësve social, mes qendrave sociale në mënyrë që ta fëmijët të integrohen në këto në nivel arsimimi. Informacionet të pjesëshme jo zyrtare vlerësojnë se rreth 25% e banorëve rom nuk janë të regjistruar në gjendjen civile. Në regjistrimin e fundit popullsisë përfaqësues të komunitetit rom besojnë se janë regjistruar vetëm një pjesë e vogël e tyre. Janë regjistruar vetëm 8000 rom, ndërsa mendohet jo zyrtarisht se ata janë 7 apo 8 herë më shumë se kaq. Zgjidhja e halleve të romëve dhe të pakicave të tjera në Shqipëri është sfida kryesore e çdo administrate. Për Zërin e Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.